Pra do shkoj në mënyrë të zarfuar dhe në të gjendën dy fatura. Fatura me metër katror dhe fatura me shpenzim në bazë të konsumit. Pra qytetarët tonë do ta dallojnë ose do të shohin diferencën mes faturimit me metër katror dhe faturimit në bazë të konsumit, për shkak se faturimi në bazë të konsumit do të jetë faturimi i ardhshëm prej sezonit 2024-2025. Fondë